Nga Asambleja Zgjeruar e Partisë Socialiste në Pogradec, kryeministri Rama vuri për herë të parë në dyshim vjueshmërinë e tij në krye të qeverisë dhe partisë deri në 2029-ën. Teksa dha garanci për taksën zero për biznesin e vogël, Rama shtoi se ajo do të jetë e tillë edhe nëse ai nuk është në krye. Pavarësisht se jam unë, si jam unë, do ta mbaj Partia Socialiste zero deri në 2029-ën. Dhe nëse s'do jem un, e vetëm arsye që mund më rikthej këtu te ju të them çoni tani ti rrëzojmë këta, domethënë Partia Socialiste është po prekën taksën e biznesit vogël. Asamblenë e Zgjeruar të Socialistëve Rama e shfrytëzoi edhe për t'i thurur elogje drejtësisë së re dhe forcës që ai drejton për krimin e saj. Nuk ka bërë vaki që në Shqipëri të funksionoj një trup drejtësie që nuk pyet as kush je, as e më kë je dhe të kërkon të paraqitesh. Janë disa që thonë e solli Amerika, po si e solli Amerika, me çfarë? Këtë e ka sjell vetëm një forcë mbi tokë, që është Partia Socialiste. Pensionistët janë ndër të vetmit që nuk përfitojnë rritje nga buxheti 2024-s, por një arsye tim Rama e ka edhe për ta. Për pensionistët nuk do të mjaftoj dot asnjëherë ajo që ne bëjmë në raport me ato që ata meritojnë. Por në mënyrë transparente, këto janë mundësit dhe këto janë shifrat. Nëse ka një grop që ne nuk e kemi mbyllur ende, është pikërisht gropa e krijuar në shumë vite nga mungesa e kontributeve shoqërore. Kreu i socialistëve njoftoi për një sistem të ri që do të lançohet, i cili nëpërmjet inteligjencës artificiale do t'i mundësoj shqiptarve në Elbeni asistencë 24 orë me zë dhe figurë.